Kjo është Rebela, një ndërbimët mjekësore që zë peshën kryesore të eksporteve shqiptare, e destinuar kryesisht për tregun amerikan të farmaceutikës dhe aromatikës, industria e grumbullimit të bimëve medicinale në vendin tonë, duket se nuk i ka shpëtuar efekteve negative të krizës globale. Tu jemi në një prej fabrikave më të mëdha të mbledhjes dhe distilimit të bimëve mjekësore në qarkun e Lezhës. Kjo kompani ka eksperiencë disa vjeçare në këtë fushë dhe në të janë të punësuar mbi 50 punëtorë. Administratori saj thot se varësia nga tregu amerikan ka dhënë ndikimet e para si në nënshkrimin e kontratave, ashtu dhe në likuiditetin e parave. Ndikimi i krizës globale erdhi disi papritur, që ka na ka sjellë një mbijetes me shumë vështërsi në treg në aspektin e vazhdimësisë kontratave, të myllës kontratave të reja dhe problemi më i madh më do të theksoj është në finalizimin e pagesave. Pa kilometra më larg drejtuesit e një tjetër fabrike me aktivitet të gjerë në Malsinë e Madhe, shprehen se muajt e fundit është vënë re një ulje interesit nga kompanitë e huaja. Kriza financiare që ka përshkruar gjithë botën, dashje pa dashje të preken edhe ne, sepse janë luhatjet e kursit të këmbimit, cilat ka njëherë edhe detyrojnë që të rezervohesh për sa i përket investimit edhe prodhimit. Për të kaluar këtë moment të vështirë, eksportuesit e bimëve mjekësore i sugjerojnë qeverisë miratimin e një pakete ndihmëse që t'u lejonte atyre marrjen e kredive të buta. Ashtu sikur disa vende të tjera, të cilët kanë krijuar fondet e garancisë për krizat, të gjithë eksportuesve tan t'u jepet ndihmë a me kredite zbutura ose një formë tjetër financimi me qëllim që të ruhet niveli i eksporteve. Sot në vend janë rreth 20.000 familje që sigurojnë të ardhurat nga grumbullimi i bimëve medicinale. Kjo industri është e shtrirë kryesisht në Shkodër, Koplik, Durrës, Tiranë, ku funksionojnë 4 fabrika të përpunimit dhe mbi 20 mini fabrika të përpunimit të bimëve aromatike. Eksporti i bimëve medicinale gjatë vitit 2008 shënoi mbi 8.000 tonë me një vlerë 18 milion dollarësh.